Sira bez ulove, trine elegant, sonte e ja njome prestijem. Ishim ka puthur sot në fakt. Gjezila, më ka marr malli shumë për ty. Më ka marr malli shumë. Po bëhet gati një vit që semi parë. A thua tani jemi në 2018-ën. Hej mjeshtër. Puthu një herë përqafojnë ju vijuria, ju lutem tregojni gjithë njerëzve që sot më shumë se çdo herë tjetër duhet puthen dhe përqafojnë. Ti profesori puthjeve. Oh, më mori me vete mustaqen. Çfarë durate ke sot për çiftin? Duket shumë e madhe kutia. Unë nuk e jap dot zëmrën, po do jap një dhuratë të bukur që ka qenë simbol shtetesh, simbol klubesh, simbol ekipesh, simbol biznesi. Simbol. Shumë e bukur, pjellore. A pra, ndimo pak. Kjo është Pika Pika! Hajde! Ka me kështë tje ka vëmë. Së për kuptoj qëfar është ajo? Është Pika Pika! Të dhe përshëndesim sonte. Të falenderoja të gjithë ata që punojnë në për aeroporte, në për porte, pilotët të cilët bëjnë të mundur që të sjellin të afërmit tanë nga larkë, të sjellin pranesh në protestë. Trim, askush nuk është privilegjuar si ty sonte, ke në krah Gjensilën, ke poshtë pullën Pika Pika nga Belgjika. Një sëpari ja uroj festën krejtë shqiptarëve ku jonë. Falënderit Gjensilës që kena ushtru pa fund për me arritë këtu ku jena sot. Edhe falënderit jurisë publikut. Po gjithë qysh du të mi falënderu nana tona, që e kam festë gjithë ditë dhe nga gatuan gjithë ditë. Valbona, Gjensila dhe Trimi, si të janë dukur në këtë kombinim? Në fakt, kombinimi si qift ishte shumë i gjetur, por jam shumë e lumtur sepse jam e bindur që eksperienca që ata patën në këtë edicion do t'ju vlej shumë në karrierën e tyre të mëtejshme. Urime dhe për çmimin, edhe paqi, suksese në jetë. Ai Gjinako, çfarë do jetë ti të hajen tani? Pul me pika nga Belgjika, të hajen. Sigurisht. Pika pika. Urime, rëshim të sesë të gjithë rukëtim, urime për çmimin, edhe një gjithë mbaj mundu nga jutë si qiftë, qeshin epike dhe olimpike të Trimit. Gëzuar. Ndjekim performantën më të mirë Gjensilës dhe Trimit.